الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. Vëllezër të ndershëm, fillimisht falënderojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na i lehtësoi dhe na mundsoi që të agjerojmë dhe këtë ditë duke lutur Allahun Azza wa Jall që Allahu agjerimin nga ne Allahu ta pranon. Një ndër veprat më të dashurat e Allahu Azza wa Jall është ky lloj ibadeti që gjindemi ne në ta. Dhe siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se nuk është afëru asnjë njeri më afër Allahut Azza wa Jall me ndonjë vepër më shumë se sa me kryerjen e farzëve. Këtë vepër Allahu Azza wa Jall e don. Për këtë arsye ka ardhur me një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se çdo vepër e birit Ademit shumë fishohet shpërblimi prej 1/10. Ajo 10 bëhet në 700 dhe stërmadhohet si pas niyetit gjë qëllimit sa don Allahu Azza wa Jall. Pra çdo vepër e birit Ademit është për ta. Përveç se një vepër ka thonë Allahu Azza wa Jall është për mu dhe unë do ta shpërblej ata. Dhe në komentin e këtij hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ka thonë çdo vepër e birit Ademit është për ta, përpos agjerimit është për mu dhe unë do ta shpërblej për ta, ka thonë disa komente. E para nga ajo, nga se agjerimi nuk ka si e faqësi në ta. Pra ai që agjeron vetëm për Allahun Azza wa Jall, nga se është vepër e fshehtë që s'ka mundësi ta din askush pos Allahut Azza wa Jall. E dita si që thot Imam Neveviu, komentin e këtij hadithi është se çdo pris në këtë dunja është madhëru me diçka. Disave u për ullet në këtë dunja, e disa tjerë respektohen më shumë se Allahu Azza wa Jall në sipërfaqen e tokës. E ka prej tjerëve që me të përto therrët dhe kurban, ndërsa historia nuk e shënon, historia e njerëzimit nuk ka shënu se dikush është madhëru në këtë dunja me agjerim. Pra i vetëmi që madhërohet me agjerim, vëllezër të ndershëm, është Allahu Azza wa Jall. Po ashtu ka thonë se shpërblimet e Allahut Azza wa Jall që Allahu i ka premtu për robët e tij janë të relloj. Një lloj shpërblime janë që Allahu Azza wa Jall ka tregu në Kur'anin e Kerim dhe këta i përngjasojnë sendeve të dunjas dhe vetëm në emër. Pra Allahu na ka tregu në Kur'anin e Kerim se në xhennetin e Allahut Azza wa Jall ka shega. Mirë po shegat e xhennetit
me shegat e dunjas nuk përngjasojnë vetëm në emën. Kjo është lloji i parë i shpërblimit që Allahu ka premtuar që ka në xhennetin e Allahut. Pra çdo sen që e përmend Allahu Azza wa Jall që është në xhennet dhe ajo gjendet në këtë dunja nuk i ngjasojnë njëna tjetrës vetëm në emën. E dita nga ajo që gjithashtu Allahu Azza wa Jall ka premtuar që në xhennetin e Allahut ka për robët e mirë të tij janë sende që mund të parafitirohen edhe pse siri njerit nuk i ka pa në këtë dunja. Si thot Allahu Azza wa Jall se në xhennetin e Allahut ka lumej nga qumshti. Na qumshtin e kena pa, mi po lum nga qumshti s'kemi pa. Ka thonë Allahu Azza wa Jall gjithashtu ka lumej prej mjalti. Na mjaltin të gjithë e kemi shiju dhe kemi pa mirë, po nuk kemi pa lum prej mjalti. Pra këto janë shpërblimet që mund të parafitirohen. I treti lloj shpërblimit që s'mund as të parafitirohet, siç ka ardhur me hadithin që transmeton Mughira ibn Shu'ba, i cili thot: Musa alayhi salatu wassalam e pyet Allahun Azza wa Jall dhe i thot: Ja Rab, cili është më i vobekti, më i varfëri në xhennet? Cili ka më pak hise në xhennet? Përgjigjet Allahu Azza wa Jall Musait dhe i thot: Më i varfëri, më i vobekti mas ka mori në xhennetin e Allahut është ky njeri, ku pas disa viteve Allahu Azza wa Jall e nxjerr nga xhehenemi, pra i fundit që del nga xhehenemi, dhe Allahu Azza wa Jall pasi që ta nxjerrë nga xhehenemi, ky njeri drejtohet Allahut Azza wa Jall me këtë fjalë dhe i thot: Ja Rab, o Zoti i Madh, më ki dhonë mu diçka që se kisi ki dhonë as një krijesës tonë, ndërsa kishte i fundit që ka dalë pi xhenemi. E pastaj Allahu Azza wa Jall i thot atij: Shkon xhennetin tim, hin ta. Dhe kur shkon kite derë, i parafitirohet dhe i shef njerëz shumë në xhennet, dhe mendon se s'ka hise dhe s'ka vend për ta. E pastaj ankohet Allahut Azza wa Jall dhe thot: Si më thua hin xhennet kurse në ta s'ka me dhe vend për mu. E Allahu Azza wa Jall qeshet me këtë njeri dhe i thot: Allahu Azza wa Jall i thot: A je i kënaqur që hish xhennetin tim dhe të kish sa krejt dunjoja që ke jetu në ta? A je i kënaqur që të hish xhennetin e Allahut dhe të kish hise sa të krejt dunjoja? Tha po ja Rab, jam i kënaqur. Tha ke edhe një herë sa dunjoj, pra di herë sa dunjoj. Tha dhe një herë sa dunjoja, derisa Allahu Azza wa Jall thot: Ma i vobekti, ma i varfri që hinë xhennetin e Allahut është ai i cili e ka hise në xhennet sa 10 herë dunjoj. Kë është ma i varfri. Pastaj Musa e pyet Allahun Azza wa Jall dhe i thot: Ja Rab, po cili është ai i cili ka hise ma shumë në xhennet? Thot: Ja Musa, si të tregoj, si të dëftoj, si të njoftoj për atë që ka hise ma shumë në xhennet, kurse sini njerit se ka pa, veshi njerit se ka dëgju dhe s'mundet të parafitirohet. Dhe Abdullah ibn Mesudi në këtë kontekst dhe në këtë koment të suratur Rahman tregon për këtë lloj të shpërblimit që Allahu Azza wa Jall të rëthorazi e ka përmen Kur'an. Çka ka thonë Allahu Azza wa Jall? Thot Allahu Azza wa Jall: Batainuha min istabaraka. Thot ata të cilët i në xhennet, ka koltuke në xhennet, ka fotele në xhennet, si duken këto koltuke dhe këto fotele, thot Allahu Azza wa Jall, mbrëndësia e koltuke, pra si kur si njeri që e keman këtë dunja, thot mbrëndësia e koltukeve është nga mëndafsh. Thot Abdullah Mesudi,
Nëse mbrenësia është ka më ndafshi valë me qka janë dëveshur, këto thot s'ka diçka që mundet që egziston këtë dunjo, për këtë arsye Allahu na ka tregu atë që egziston këtë dunjo, vetëm mbrenësin e saj. Ndështëta veshjen, stolin, pamjen e jashtë me Allahu Azza wa Jell nuk na i ka tregu për shkak se siri njerit se ka pa, veshi njerit se ka ndëgju dhe s'mundet të paratifitirohet. Pra do lehtë të ndërsh, kush janë hisenik ata të cilët kanë shpërket lloj të shpërblimit, janë agjeruesit që kanë agjeru për Allahun Azza wa Jell. Mirë po kur jemi të agjerimi, nuk do të thotë do lehtë të ndërsh që ne të praktismi vetëm hajen dhe pirjen, ndërsa morali dhe sjellja jonë mos të ndryshon. Nga se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush se le fjalën e ligë, kush se le fjalën e ndytë dhe veprën e ligë, Allahu nuk ka nevojë që të praktiset dhe vetëm ushqimi dhe pirje. Transmeton Mujahidi i cili thot, kush ka dëshirë që agjerimi i tij të pranohet tek Allahu Azza wa Jell, letëruhet prej disa endëve. Kush ka dëshirë që agjerimi i tij mos të dëmtohet, let ketë kujdes në këto dy çështje. E para nga jo, let ruhet mos të gënjen, nga se gënjimi e dëmton agjerimin. E dita nga jo, mos të përgojon, mos të flet për të qertë, nga se përgojimi e dëmton agjerimin. A dini vëllezër çka përgojim? Nga se ne mendojmë se përgojim është që të qeti qish biftan të akuzojsh njerëzit, ndërsa gibet apo përgojim është të flitsh për njerëzit atë që e kanë. Të flitsh për njerëzit atë që e kanë, jo në prezencën e tyre. Nuk është në prezent e flet për ta një vepër të ligë që ka ndodhur për ati, kjo është përgojim. Kjo është një gjuna, ka thonë Imam Kurtubiu, përgojimi është sikur me bo zina. Përgojimi, gibeti me jacenu nderin muslimanëve është një ndër gjunoat e mëdha. Për këtë arsye, nëse ke përgëju dikan dhe ke dëshirë që të shlihesh nga ki gjuna, atëherë nëse ka arritën lajmi tek ai, duhet të mish halalëk, se për ndryshe nuk falet ki gjuna pa halalëk. Ndërsa nëse ai njeri nuk e din se e ki përgoju, atëherë manira e shlirjes nga ki mëkat, ka ki gjuna është që ta përmensh në mirë atë njeri në atë me gjlis ku e ki përmen për keq. E nëse s'ke mundësi, atëherë të lutesh ti për ta, kur je në vendet më të afërta me Allahun në veçanti në sejdë. Ti lutesh Allahut Azza wa Jell që ta fale filanin, ka manira që ka mundësi njeriu ta shlihen gabimin që e ka bon ndaj vëllavit ti. Pra vëllezër të ndërsh, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot pejgamberi Allahut, çdo vepër e birit Ademit ta shpërtan, përveç se agjerimi, unë do ta shpërblej atë. Në komentin e këtij fjale kanë thonë dhe vetëm unë e di se sa sevape ka për agjeruesi. Për këtë arsye transmeton Rabi bint Muawwa, e cila thot, ishmi ditën e Ashurës dhe pejgamberi Allahu çoi lajm në përfshate dhe tha, ata të cilët janë agjeruesh, pra ata që ende nuk kanë qelë atë ditë, nuk kanë ngëron diçka, le të agjerojnë. Kurse ata të cilët kanë ngëronën, tha le të ndërprejnë më ushqimin, mos të hajnë atë ditë. E Rabi e transmeton dhe thot, ne jo vetëm që agjerojshmi ne, mirë po dhe fëmijët tanë i obligoshmi që të agjerojnë. Sa i kishin moshën fëmijët kur agjerojshin, kohën e pejgamberit Allahut 8 vite. Prej 8 vite ju shtroshin që të agjerojnë. Tha derisa kur vinte koha i kindis, fëmijët ja nisin me qajt nga uria,
e ne i pregaditshmi atinve lodra që të kalon koha dhe të vjen akshami. Ndërsa sot diban 24 vetë thot qelë me birin se Allah i vogël, Allah i zaift, Allah i dopt, herët e kije. Për këtë arsye u leo të ndërsh pleq ton në kohën e tire kanë korë dhe kanë agjeru dhe se kanë qelë. Po ka prej tireve që Allahu ja ka lecu atinve që mos të agjerojnë, mirë po e një në vetën keq ku dhe në Ramazani që nuk agjerojnë. Ndërsa njoni për pak e shumë e qelë agjerimin për çkak se ki nuk është servit qinë vëgjlim. Para do lejo të ndërsh, fëmijët nuhet t'i ushtrojmë që ta agjerojmë qish në moshën 8 vjeçare. Pra le ta agjerojnë do një ditë, le ta agjerojnë do një pjesë të ditës, ta din që do të thotë se sakrifikosh, ta din që ka do të thotë agjerimin që ko të rritën pastaj mos kemi problem me këtë çështje. Pra një ndër veprat më madhështore, lejo të ndërshëm që Allahu Azza wa Jall në këtë muaj e ka zgjedh dhe Allahu i ka përmend dy vepra në mesin e ajeteve të agjerimit. Kush janë këto dy vepra? E para vepër lejo të ndërshëm është zbritja e Kur'ani Kerimin. Inna anzalnahu fi lejletil qadr. Thotë Allahu Azza wa Jall në Kur'ani Kerimin e kena zbritën në natën e Qadrit. Thotë Abdullah ibn Abbasi se Allahu Azza wa Jall e ka zbrit Kur'ani Kerimin prej qiellit në qiellin e parë të dunjas, në vendin ku qëndrojnë yjet, në shtëpin e quajtur Bejtul Izza, në shtëpin e madhërisë. Allahu Azza wa Jall natën e Qadrit e ka zbrit Kurani Kerimin komplet prej qiellit në këtë vend. Pastaj Gjibrili alayhi salatu wassalam është angazhu që pejgamberit Allahut pjesërisht ngadal avash prej Bejtul Izza që zbrese mrena 23 vite. Dhe mushrikët e akuzoshin pejgamberin Allahut dhe i thoshin për çka s'ka thjes s'ka zbrit Kur'ani komplet sikur që i ka zbrit Tevrati Musait. Allahu ju përgjigj atyre tha kedhalika linuthabbita bihi fuad. Ne kështu të kena zbrit që të kalitet zemra jot. Avash nga dal i ka zbrit Kur'ani Kerimin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam mrena 23 vite. Do njeri ka zbritën pa sebeb, pa shkak. Do njerë kanë pyet sahabët për diçka dhe ka zbrit një pjesë të Kurani Kerimit. Do njerë kanë ndodhë ndë një ndodhi ka zbrit Kurani Kerimi. A dini u lezër pse Kurani Kerimi nuk ka zbrit për një natë tek Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, mirë po ka zbrit avash nga dal. Mesazh që nuk është për qëllim Kurani Kerimi vetëm të lexohet, mirë po është për qëllim Kurani Kerimi të kuptohet, të meditohet, të veprohet me ta. Për këtë arsye ka ardhur me një hadith që transmeton Ebu Musa el-Esh'ariu, dhe këtë hadith e ka nxjerr Imam Tabarani muxhemin e tij që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, besimtari që e lexon Kurani Kerimin mirë po nuk e kupton apo nuk vepron me ta, është sikur trandafili. E ka erën e këndshme mirë po nuk ka shije në ta. Besimtari i cili e lexon Kurani Kerimin, mirë po nuk e zbaton atë që e lexon, apo nuk e kupton atë që e lexon, sikur trandafili që e ka eromën e këndshme, mirë po nuk ka shije në ta. E besimtari i cili nuk e lexon fjalën e Allahut, mirë po vepron me ta, e fal namazin, e jep zekatin, e agjeron Ramazanin, i kryen detyrat e Allahut, e përcjell urdhin e Allahut, ndalohet ndalesat e Allahut, tha i përngjajnë hurmës, e cila ka shije, mirë po s'ka erë në ta. Ndërsa besimtari i cili e mëson Kurani Kerimin, ja mëson të tjerëve, pra nën kupton dhe praktikon Kurani Kerimin, a shembulli i tij sikur shembulli i portokallit. Ka shije dhe ka erë,
e besimtari i cili thot as se lexon Kur'an i Kerimin e as se praktikon Kur'an i Kerimin i përngjan therrës, s'ka shijen ta e as erdhën ta. Lusim Allahun Azza wa Jall që Allahut na ban me shije dhe me erë. Para do leo të ndërshëm transmeton Abdullah ibn Mesudi, i cili thonte kush ka dëshirë që Allahu ta don ata dhe pejgamberi Allahu ta don atë, le të shiqon në mushaf, që nënkupton le të lexon Kur'an i Kerim. Dhe njëri thot e kam pas komshi fqinj të afër Khabbab ibn al-Arat, shokun e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kam pas fqinjun e par afër meje. Dhe gjithnjë na këshillonte dhe na thonte mundonu të afroni te Allahu Azza wa Jall sa keni mundësi. Mirë po dine se s'keni mundësi të afroni te Allahu Azza wa Jall ma shumë se sa me lexim të Kur'an i Kerimit. Pra Kur'ani është një libër që asnjëherë nuk mërzitet njeriu në ta. Çdo libër që lexohet pos librës së Allahut Azza wa Jall, a libër e cila vjetërohet, përveç se Kur'ani i Kerimi sa herë që të lexohet ma shumë freskohet dhe ma shumë. Për atë kur e takuam një njerin me një vit në haxh, e pyetëm ata dhe i tham, çfarë dëboni ti, çfarë të motivoj që të bëhesh musliman? Tha, ajo që motivoj mu të jem musliman është nga se unë jam autori shumë librave. Dhe në botimin e parë kur e nxerri librën, nditin kur ta nxerri e korrigjoj dhe i përmisoj gabimet, shtoj diçka dhe heki diçka. Mirë po tha, ish një njeri afër meje i cili e lexoi fjalën e Allahut Azza wa Jall, që tha Allahu Azza wa Jall në Kur'an i Kerim, Alif Lam Mim, Dhalikal kitabu la rajbe fi. Kja është një libër që s'ka të meta në ta. Kja është një libër që s'ka dishim në ta. Tha unë thash me vetë, cili autor në si përfaqen e tokës ka këtë guxim të shkruan një libër dhe të thot, kja është një libër i përkryer, s'ka të meta në ta. Nga se sa gabime njerëz mi kanë korrigju dhe mi kanë dërgu, atëre tha e shfletova këtë libër, i cili libër thuaj se i sfidon të gjithë autorët e librave dhe i thot, kja është libër që së ngjeni të meta në ta, kja është libër që s'keni mundësi të shtoni diçka në ta, kja libër që s'ka mundësi të ketë mangësi në ta. E mora shletova dhe së ngjeta mangësi vërtet në ta. Ta e kuptova se su kash autor i dunjas, nuk është autor i krijuar, po është krijuesi që e ka zbrit këtë libër para dëlleu të ndërshëm. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se libri i Allahut Kur'ani i Kerimi është litari i Allahut prej qielli në tokë. Litari i Allahut prej qielli në tokë. Me një anë është i kapur prej anës Allahut, tjetër anë prej birit Ademit. Ke rastin të komunikosh me Allahun tënd direkt, nëpërmes të leximit Kur'ani i Kerimit. Para të thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo pejgamberit ju ka dhënë një mrekulli sipas rrethonave që ka ekzistuar në atë kohë. Pra Isait alayhis salam ju kanë dhënë mrekullitë e mjekësisë për shkak se mjekësia ishte e avancuar me ato ditë. Musait alayhis salam ju kanë dhënë mrekullitë sikur kanë besuar njerëzit apo siç ka qenë e përshtatshme për tek njerëzit. Mu e thot mu ka dhënë një mrekulli e cila është e pavdekur dhe e përhershme, është Kur'ani i Kerimi. Për këtë arsye shpresoj që do të kem pasues më shumë ditën e Kiametit. Shpresoj që do të kem pasues më shumë ditën e Kiametit. Pse ka pasues më shumë? Nga se mrekullitë e gjithë pejgamberëve kanë përfunduar me vdekjen e pejgamberëve, përpos mrekullia e Kur'ani i Kerimit është e gjallë e vazhdueshme deri disa ditë para ditës së Kiametit.
Kur Kurani Kerimi do të ekziston, Kurani Kerimi do të ekziston derisa njerëzit të veprojnë, ta lexojnë, ta shfletojnë ata. Runa Zot, mos të vjen në një ditë që njerëzit e praktisin Kurani Kerimin, e lën Kurani Kerimin pas shpinëve të tyre, e atëherë ngritet Kurani Kerimi, siç ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka me ardhur një ditë që ki Kur'an ka mori kthi prej atje ku ka ardhur. Ngritën njerëz hafizat në mëngjes nuk e din përmend asnjë ajet. Hapin shfletojnë Kurani Kerimin, nuk ka në ta asnjë ajet. A dini vëllezër pse? Për shkak se dhe vetëm në ankesë që do t'ja bën Allahut Azza wa Jall Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ditën e Kiametit është kjo ankesë. Inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Populli im, o Zot i madh, e kanë braktisë librin tanë, e kanë varë librin tanë, i kanë stolis shtëpitë e tyre me librin tanë, ndërsa ata e kanë braktisë leximin e Kur'ani Kerimit, e kanë braktisën kuptimin e Kur'ani Kerimit, e kanë braktisë veprimin e Kur'ani Kerimit. Nuk janë gjiku me librin e Allahut, e as nuk kanë lip shërim me librin e Allahut. Parat Ibn Qayyim thot tek hadithi pejgamberit Allahut që pejgamberi Allahut thot për hafizin e Kur'anit ditën e Kiametit, i thot Allahu Azza wa Jall, Iqra wartaqa kama kunta turattilu fi dunya. Lexo rrjedhshëm siç lexoshen në dunja dhe ngritur në shkallët e xhennetit. Thot Ibn Qayyim, nuk vlen vetëm ata që e memorizuan Kur'ani Kerimin, mirë po ata që e memorizuan Kur'ani Kerimin, pra e mësuan përmend, e kuptuan Kur'ani Kerimin, vepruan me Kur'ani Kerimin, këto janë ata që meritojnë të ngriten në shkallat më të larta. Parat kanë ardhur ajete dhe hadithe të shumta se si Allahu Azza wa Jall dietarët i kanë ngrit në shkallët e larta, e ata të cilët e kuptojnë Kur'ani Kerimin s'ka dyshim se janë në shkallët më të larta. Parat ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, majtama qaumun fi bayti min buyutillah yatluna kitaballahi aw yatadarasuna fima bainahum. Nuk grumbullohen një tuf njerëz në shtëpin prej shtëpive të Allahut për ta lexuar Kur'ani Kerimin apo për ta mësuar Kur'ani Kerimin, pra për ta mësuar fen. Kjo është shpërblimi atyre të cilët gjejnë kohë ndaj nga jeta e tyre për ta ndëgjuar nasihatin, për ta ndëgjuar fen Allahut, për të mësuar nga feja Allahut. Grumbullohen, thot pejgamberi Allahut, njerëzit me një shtëpi prej shtëpive të Allahut, nga se bereqeti më i madh në shtëpit e Allahut nuk barazohet bereqeti në shtëpit e Allahut si kur në shtëpit tona, e ata të cilët bashkohen, grumbullohen, dajnë kohë dhe vinë shtëpit e Allahut, lexojnë Kur'ani Kerim apo u mësojnë Kur'ani Kerimin të tjerëve, apo ndëgjojnë komentin e Kur'ani Kerimit. Urdhoni pra me këto miqtë të cilët i përgëzon pejgamberi Allahu qish në dunjë, illa nazalat alayhimus sakinah. Do zbrecë një qetësi në shpirtat e tyre. A e nini ke qetësi në shpirtet tuaj kur ndëgjoni për fen Allahut? A e ndin ke qetësi kur të shkojsh me përcjell një ndeshje sikur se kur je në xhami dhe ndëgjon për fen Allahut? Asesi. A ke mundësi qetësohesh ti kur të ulesh 5 sahat kanter duke lujtën edhe përpara televizionin sikur kur je kur e ndëgjon fen Allahut? Asesi. Nuk ka mundësi me xhelis me pas qetësi sikur me xheliset ku ndëgjohet fe për fen Allahut. Illa nazalat alayhimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahma. Dhe rahmeti Allahut zbret në mesin e tyre. Ku zbret e rahmeti Allahut nën kupton se Allahu Azza wa Jall është që i fal ato njerëz që janë prezent. Para të kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i tha pejgamberi Allahut, njerëz të cilët do vinë dhe ndëgjojnë për fen Allahut nuk ngritën prej atij mexhlisi vetëm të falur. Thanë, ja Rasulullah, njani nuk ka ardhur me ngu e as me mësu, mirë po i ka ra rruga me dal, pra viç ai ka bashkangjitën sa me bon kallaballëk,
tha pejgamberi Allahut, këto janë mexhlise që nuk ngritet dikush i dëshpëruar nga i mexhlis. Wa ghashiyatuhumur rahme wa haffethumul malaike, dhe melaqet e rahmetit janë prezent në mesin e këtyre mexhlisë. Para të pejgamberi Allahut, kopshtet të xheneti i konsideroj mexhliset ku mësohet fe Allahut. Kopshtet të xhenetit na preferoj dhe na nxiti pejgamberi Allahut që të jemi na prezent në to, janë kopshtet ku folet për fen Allahut, kur mësohet dini Allahut, kur ngritet imani ulëll të ndershëm, kur përmenet Allahut, kur qohet salavat mbi pejgamberin Allahut, kur ndëgjohet fjala e Allahut, thot Allahu azza wa thot pejgamberi Allahut, nëse kaloni pranë kopshteve të xhenetit pushoni. Than ja Rasulullah, ku janë kopshtet e xhenetit? Ku mujmë t'i gjejmë kopshtet e xhenetit? Tha kopshtet e xhenetit janë në atë vend ku përmenet Allahu. Allahu na boft që të jemi prezent në kopshtet e xhenetit. Dhe Allahu krenohet në mesin e melekëve me ato njerëz. Dhe u thot melekëve, a ju kujtohet një ditë kur ju thash se unë do ta krijoj Ademin alayhis salam, unë do ta krijoj njeriun e parë si përfaqen e tokës, dhe ju më kritikuat dhe that, o Zoti i Madh, apo krijon njeri të ban çrregullime në tokë, të ban gjakderdhje në tokë, ja pra shiqoj ropë të mim, ja null në shtëpin time, për të mësu fen time. Pra këto janë ata që Allahu azza wa jall krenohet me to. Pra ledhë të ndërshëm, vepra më madhore pas agjerimit në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, leximi Kur'ani Kerimit. Ai që don më bo milioner në këtë muaj, mos ta kohën mirë, po të lexon Kur'an. Dhe mbramun e ceka një ngjarje ku në kohën e Imam Malik vishin talebe prej gjithë anëve të ruzullit toksor për të mësu fen, dhe Imam Malik ishte njani prej dietarëve të mëdhej që thoshin se nuk lejohet të jep dikush fetva derisa Imam Malik është në Medinë. Dhe vishin talebe për të mësu fen prej anë kanë botës. Dhe një ditë prej ditëve për derisa ishte në mexhlis Imam Malik duke sqaru hadithin e pejgamberit Allahut, dhe njani të dera dhe thot, ka ardhur një elefant i madh në Medinë. Kej talebët i lon fletorët e tyre dhe lapsa dhe dalin përveç se njani t'i quajtur Yahya ibn Yahya al-Laythiu. Kej dalin për të këshirë elefant. Sigur njani me thonë tash ka ardhur një deve me digungat e dera xhamisë, kej dalin jashtë ta shohmi devën se kur se kena pa. Elefantin Medine ishte si kur devat e natë. Dolën krejt dhe Imam Malik i drejtohet Yahya ibn Yahya al-Laythiu dhe tha pse s'dole me këto talebat që dolën. Tha Yahya ibn Yahya al-Laythiu, tha ja imam, kur ka marrë në Medinë s'ka ma ardhë me këshirë elefant, ka marrë me mësu fen e Allahu. Para të Allahu i qonë bereqet Yahya ibn Yahya al-Laythiu, i cili transmetimi më i saktë dhe më i vërtet i librit të Imam Malik Muwatta është transmetuesi nxënësi i tij Yahya ibn Yahya al-Laythiu. A dini përse? Se ai spatar me këshirë elefanta. E ta na vëllezër të ndershëm, kur të vim xhami, a vim me mësu fen Allahut azza wa jall, apo vim me na shku koha me ardh iftarin sa më shpejt? Për çka vim në shtëpinë e Allahut? Për këtë arsye ai që vjen për ta mësu fen Allahut, Allahu azza wa jall krenohet me to. Dhe Allahu azza wa jall librin e Allahut, që ai që e shfleton dhe lexon në ta, a ka thonën siç thot Abdullah Mesudi, mos e mashtro askënd dhe mos pit te askush nëse don me dit sa e don Allahun dhe pejgamberin e Allahut. Këshire zemrën tone sa ta don Kur'anin, qaç e don Allahun dhe pejgamberin Allahut. Peshorja e dashurisë ndaj Allahut dhe pejgamberit Allahut në zemrën tonë. Pyete sa ke ti ambicje për ta mësu fjalën e Allahut. Njani prej neve thot,
po unë që nuk di me lexu Kur'an, nuk ka lindur ledhë të ndershëm as njoni ditor kejt kanë mësu. Sa është turb dhe marë dhe plak me mësu. Nga se thot pejgamberi Allahu ta i që e lexon një harf të Kur'ani Kerimit dhe sevap. Para mendoj vëllezër të ndershëm, ai që e lexon në vetëm fjalën Bismillahirrahmanirrahim 170 sevap. 170 sevape për Bismillahirrahmanirrahim. Për zë shkëroj nga 10 sevap. Allahu Azza wa Jalla i shpërblen ata që e lexojnë Kur'ani Kerimin. Dhe thot pejgamberi Allahut pasi që të përfundoni leximin e Kur'ani Kerimit, lutni Allahut. Njani thot, ata bëjnë hatme për babën tema për vetë. Na i bojmë selam atinve dhe i tregojmë se bane për vetë se i shkon babës tanë pa jaqu. E kur ta përfundojsh pjesën e Kur'ani Kerimit, leximit, ban dua për prindët e tu, nga se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur të shfletoni dhe lexoni Kur'ani Kerim, kur të mbaroni pjesën e leximit, lutni Allahut që nënkupton se këto janë qaste që pranohet duaja, lutni ju Allahut, kërkoni prej Allahut, para se dalin disa shenjat kiametit. Ta në cilët janë shenjat e kiametit? Ta para se dvin njerë që lexojnë Kur'ani Kerim, kur ta përfundojnë, në vend se me kërku pej Allahut, kërkojnë pej njerëzve. Ma paguj hatmën, t'ja knoj babës tanë një hatmën. Deri se kam rinë gjendje e jonë e ignorancës që ne paguajmë që njerëz lexojnë Kur'an argat për babën tem apo për mu. Ndërsa ma e mirë për ti është të dhip sadaka për babën tanë se sa të mish argat për të lexu Kur'an. Me pagujt argat për lexim Kur'an si kur është me pagujt argat për mu falë për ti. Unë s'po kam vak falët ti që unë e po të paguj. Pra dhe të ndërshëm për atë në tregoj ke njonim, kur kam qenë në Gjermani, tha shkova te hoxha, i thash hoxha Fenim, a ka e mundësi, tha me ja lexu një hatë me babës tem që ka ndru jetë. Tha po s'ka problem. Amo tha kam qef që me Kur'anin e babës tem t'ja bajnë shahatme. Tha s'ka problem. Tha dhe në surët u Jasin ishtina 100 euro. Tha dhe ja qova Kur'ani Kerimin. Tha kur shkun 2-3 dit po thot ajde doa. Filonit po ja bëjmë doa një jetë, po ja qojmë sevapin e leximit hatmës Kur'ani Kerimit, për çka kse filoni po ja ban hedije babës vetë. E i thash në prit pak. E mora Kur'anin, tha i gjeta 100 euro në surët Jasin. Tha hoxha Feni se ke lexu. Tha e kam lexu, tha qish po dishon të kon. Tha me pas lexu si kishna gjetë këto 100 euro. Për këtë arsye o ledhë të ndërsh, ajo e cila arrit babës tanë ka thonë pejgamberi Allahut sadakaj. Ajo që arrit të baba jot duaja. Fëmiu i cili lexon Kur'an i shkojnë sevapët prindëve pa jaqu. Mirë po pejgamberi Allahut na ka preferu që ku të lexojmë një pjesë të Kur'ani Kerimit, të shtrim dorë dhe t'i lutmi Allahut Azza wa Jall se janë çaste që pranohet duaja e më parsor për duan tonë janë prindët e tu. Kështu na ka mësuar Kur'ani Kerimi, thot lutu për prindët e tu derisa të jesh gjallë. Lexo Kur'an dhe lutu për to. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Er-Qur'anu shafi'un mushaffa'." Kur'ani ndërmjetëson ditën e Kiametit. Kur'ani Kerimi ndërmjetëson ditën e Kiametit. Wa mahilun musaddaq. Ditën e Kiametit nuk ka advokat përveç se Kur'ani Kerimit. Thot Allahu Azza wa Jall, advokati i vetëm ditën e Kiametit është Kur'ani Kerimi. Nuk është vetëm advokat polemizues që i polemizon për ty, po Kur'ani Kerimi është edhe po advokat i besuesh. Thot pejgamberi Allahu, mahilun musaddaq. Polemizues polemizon për Allahut dhe thot, o Zoti i madh, më ban ndërmjetësues për këtë njeri, nga se unë jam ai i cili e kam lënë pa gjumë natën duke më lexu mu. Dhe agjerimi thot, o Zoti i madh, më ban ndërmjetësues për këtë njeri, se unë e kam lënë pa ngaron dhe pa pi gjatë ditës. Thot Allahu Azza wa Jall, këta të dy janë që ndërmjetësojnë tek Allahu. Polemizuesi polemizon Kur'ani Kerimi. Thot men gjale wa amamah
saqahu ila al-jannah, ai që Kurani Kerimin e ka pris të vetë, ai që e qëtë Kuranin t'i prin ati, Kurani Kerimi ka me qunë gjennet. Ai që e len Kurani Kerimin mas shpinës, Kurani Kerimi ka me bo banor të gjennemit. Pa atë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu azza wa jall me këtë Kurani Kerimi ngrit disa njerëz, dhe me këtë Kuran Allahu azza wa jall i ul disa njerëz. Kush janë të ngriturit? Ata që e praktikojnë, lexojnë Kurani Kerimin, ata që e dojnë Kurani Kerimin, ata që e braktisin, e lonë dhe nuk e lexojnë dhe nuk e mësojnë dhe nuk e praktikojnë Kurani Kerimin, janë ata që Kurani Kerimi i përbuz dhe i nënshmon. Allahu na ruaj. Lutim Allahun azza wa jall që Allahu azza wa jall të na i ban gjuhët tona të njohma me lexim të Kurani Kerimin. Lutim Allahun azza wa jall që Kurani Kerimin të ban pranver të zemrave tona. Lutim Allahun azza wa jall që Allahu azza wa jall të na ban fjallën e ti më të dashur në zemrat tona, ta çmojmë fjallën e Allahut azza wa jall si që takon Allahut azza wa jall të çmohet. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.